Këtë hënë do të duhet të ishte në Hagë, si i ftuar nga Prokuroria Speciale. Por Zafir Berisha nuk udhëtoi drejt Holandës, pasi viza ju lëshua me vonesë. E të lashet me viza për të ftuarit e specialis nuk janë problem për ata që thirrën në çfarë do cilësie nga kjo institucion i drejtësisë. Unë e di që ka ndodhur një shtyrje të Zafir Berishës si me dëshirën tina, po me probleme në gjykatë që s'ka mundë të sigurojë vizën ende. Kështu që atë përgjegjësi nuk e kanë pjesëtarët e ushtrisë për autosoz veterant, apo shteti Kosovës atë përgjegjësi e ka direkt gjykata. Sipas Gucatit, vizat e siguruara nga zyrtarët e institucionit ftues janë të pavlefshme për të udhëtuar në vende tjera evropiane. Në aeroport javë biletën. Kështu që vizat i siguran ajo edhe për ko 15 ditore. Kështu që do thotë nuk ka detë me çat vizë, te nuk është vizë Schengen, që do thotë ka detë në për Evropë. Dal një shtet tjetër të Evropës, po do thotë vetëm relacioni Prishtinë, Hagë dhe Hagë Prishtinë. Edhe avokatëve mbrojtës u asiguron institucionin ndërkombëtar, por këta janë të pakënaqur për diçka. Ne janë çu vetëm për 5 ditë, ai sa ka pas nevojë me shku në Hagë, më bëj intervistimin klientët tanë dhe më kthy, që për mua ishte pak a shumë ofenduese, kam bërë vretje. Jashtëzakonisht serioze dhe ata kanë thënë që ndarmen do të rishikojmë. Këto udhëtime drejt Holandës kanë edhe koston e tyre, të cilat ka raste kur i mbulon gjykata speciale. Për avokatet, nëse klienti nuk ka mundësi me mbulosh shpenzimin dhe i plotëson kushtet për pas një mbështetje financiare, shpenzimet i mbulon zyra e dhomës avokatëve të specializuar në Hagë. Se çfarë do të ndodhë pas vonesës së vizës së Zafir Berishës dhe se a do të duhet që ata të merreshin më herët me këtë punë. Klani ka pyetur edhe zyrtarin për media të prokurorisë speciale, por Christopher Bennett shkurt ka thënë se nuk ka koment.